Të shtunën në 21 tetorit i priu 5 SSM dhe diplomatike për vizit në Kosovë, pastaj në Serbi. Emisari Evropian për dialogun Miroslav Lajçak me shokë dënuan sulmin terrorist në Banjskë të Zveçanit dhe i kërkoj Beogradit që të bashkëpunoj për zbardhjen e rastit pa kushte. E nga Prishtina tha edhe diçka lidhur me hetimin ndërkombëtar të rastit. Proceset janë duke vazhduar. Bashkimi Evropian, NATO, padyshim janë shumë të zënë duke vënë faktet. Koha do të vijë së shpejti që ju do të jeni të informuar për rezultatet. Drejtori i Qendrës Kosovare për Studime të Sigurisë thotë se edhe në të kaluarën janë dhënë premtime për të hetuar raste të ndryshme, por që nuk është bërë. Sipas tij, kësaj here duhet që të shpresohet se kjo deklaratë nuk ka qenë për të blerë kohë. Hetimi ndërkombëtar për të duhet të ketë tre premisa: i drejt, i besueshëm e serioz. Ajo çka duhet të sigurohemi është që hetim të bëhet në mënyrë të pandshme, të ketë më tepër përfshirje të shteteve të përfaqësuese, shteteve të anëtare të NATO-s dhe të BE-s, dhe të njohin Kosovën me qëllim që të sigurohet që hetimi i situatës në fjalë është i drejtë dhe është i besueshëm nga pola kosovare. Të martën bën një muaj kur një grup i armatosur surmoi policinë e Kosovës në Banjskë të Zveçanit, ku vra rreshtëri afrim Bunjaku e u plagos polici Alban Rashiti. Për organizimin e sulmit dhe udhëheqjen e grupit paramilitar, përgjegjësinë e ka marrë tashmë ish nën kryetari i listës serbe Milan Radojčić, i cili ndodhet në Serbi. Shteti i Kosovës ka shpalosur dëshmi që sipas zyrtarëve shtetëror kosovar, tregojnë se sulmi 24 shtatorit u përkatet u mbështete financua nga Serbia.